Rajoni dhe Bashkimi Evropian do të bisedojnë së shpejti në një takim tjetër informal në Tiranë. Nga stacioni i parë i turit rajonal për takimin e procesit Berlinit në Shkup, kryeministri Rama deklaroi se synohet që ky proces të institucionalizohet me Bashkimin Evropian. Shpresoj shumë që ta kthejmë një proces të lidhur drejt për drejt me planin e financimeve, planerit financiare të Bashkimit Evropian, të cilin na duhet Gjermania patjetër në radhë parë dhe pastaj edhe gjithë vendet e tjera për ta jetësuar bashkarisht. Për kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, procesi Berlinit duhet parë si përfitim i shpejtë dhe i nevojshëm për vendet e rajonit. Ne si rajon na nevojiten përfitime të shpejta, konkrete, të nevojshme që do ta arrisin potencialin ekonomik të rajonit dhe do ta redoktojnë endekun midis vendeve kandidate për antarësimin në BE dhe vendet antare të BE-sh. Ndërkohë që Ballkani i Hapur nuk i ka shpëtuar interesit mediatik, të dy kryeministrat kanë pohuar vlerësimet ndaj tij. Kush nuk ka marrë pjesë në Ballkanin e Hapur ka bërë gabim për veten e vet, por nuk është Ballkani i Hapur absolutisht gabimi. Po ashtu dhe gjatë këtij qëndrimisje dhe paranisjes së turit, kryeministri Rama kujtoi kryeministrin Kurti për konfirmimin e takimit. Unë kam akoma shpresë që Albini nuk e ka harruar kanunin që kur të vijnë në shtëpi dhe hasmi hapet dera edhe është ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbarojë fjalën.